Kur do bajt shposën që gjatë këtyre dy viteve, unë do luftoj që të promovoj vlerat e jashtëzakonshëm të poezisë shqipe. Me këto fjalë e priti Rodolf Marku shpalljen si poeti i parë laureat i vendit. Tradita e nisur në Angli në shekullin e 17 nuk duket se i përmbushi gjithë pritshmëritë në Shqipëri, ndikuar sa nga pandemia po aq nga faktorë të tjerë. Antologjia që botoi në fund gjallë debat në Shqipëri dhe Kosovë. Por në përgatitjen për të zgjedhur poetin e ri, drejtoresha e Qendrës së Librit ndalje te kriteret, duke mos dashur të ripërsëriten edhe debate sa i takon të kaluarës. Kriteri kryesor për poeti laureat shqiptar ka të bëjë me cilësinë dhe me arritjen që vargjet e tij kanë sjell pikërisht në skenën letrare shqiptare, vlerësimet që ka marrë nga kritika, fryma e re që përcjell, sigurisht që vepra e tij duhet të jetë përkthyer në një gjuhë të huaj, duhet të jetë pjesë e aktiviteteve ndërkombëtare. Kandidatët që do të përzihen nga komisioni i poetit laureat do t'i nënshtrohen dhe pastërtisë së figurës, është shumë e rëndësishme që poeti laureat apo poetja laureate të jetë një figurë e pastër. 10 kandidat për poet laureat do të përzgjidhen në fazën e parë, ndërsa poetja Sibel Halimi nga Kosova, kryetare Jurize, botuesi Arlinda Dudaj nga Shqipëria, japin detaje dhe u përgjigjen kritikave. Ajo çfarë është e rëndësishme kësaj radhe tek poeti laureat është që të ketë një frymë moderne të shkruarit, të përgjigjet nevojave dhe kërkesave të dinamikave të reja sociale. Ne nëpërmjet poezisë duam që promovojmë edhe lirinë e të mënduarit, lirinë e të vepruarit. Duke shpresuar natyrisht që të bëjmë një zgjedhje të mirë që do të ngjallë sa më shumë konsensus, shpresojmë, po edhe nëse jo, natyrisht do të çojë përpara një diskutim të rëndësishëm dhe do të ndihmojë padyshim letërsinë dhe poezinë shqiptare. Titulli i poetit laureat i jepet një emri të konfirmuar dhe ndërsa bardh përgjegjësi e vlerësim, përbën edhe sfidë për shkak të buxheteve dhe perceptimit të braktisjes së librit nga lexuesi.